Të dashur shikues të televizionit Dili, dëgjues të Radio Kosovës e Lirë, gjithandej ka qenë shqiptarët në diasporë dhe brenda, përshëndetje. Sot para nesh kemi veprimtarin e çështjes kombëtare ndër më të hershmit, zotin Xhevat Bislimi, ish deputet i Parlamentit të Kosovës, ish këshilltar në nivel komunal të Vetisë dhe nën kryetar i Kuvendit Komunal të Vitisë, ish veprimtar i palodhshëm i qindra shokëve cilët në mesin e tyre një pjesë e madhe nuk janë më në jetë, ish organizator i dhjetra tubimeve dhe manifestimeve mobilizuese për të ndihmue ushtrinë shtirimtare të Kosovës gjatë kohës e luftës në Francë dhe në tërsi në territoret dhe shtetet evropiane, ish organizator dhe bashkëorganizator i 10 shoqata të ndryshme që kanë vepruar, të cilët në bashkëveprim me zotin Plana, zotin Bytyqi në Francë kanë nxjerrë edhe shok të tjerë, kanë nxjerrë edhe gazetën Rruga Jonë, kanë mbajtë edhe faqen në Shqipëri me vitet e tëra, ka marrë pjesë në 10 takime mobilizuese, bashkë vujtës me Jashar Salihun, Ahmet Qeriqin dhe 10 ishte burgosur politik, një ndër veprimtarët e rallë i cili me guzim dhe vendosmëri, pa anim dhe luhatje, pa hipoteka politike, e ka thënë fjallën e vetë me zëtë fuqishëm dhe i vendosëm në qëndrimet e veta, pavarësisht pasojo që kanë mund të vargojnë bi rrugën e ti. Zoti Bislimi, mirë se në ka ardhë. Mirë se ju gjaj. Knaci për neve që të kemi në emision, për të nda bashkë disa mendime, ndoshta në një kohë, një kontacion, pak më të shkurtër se që kemi mendu, po në një të ardhme, besojmë që do të plëcuar në dhe këtu, tani fillimisht një ullë përshkrim të shkurtër të rrugës prej kur këni fillu dhe në ditët e sot me në pikat të shkurtëra, të vëpëmëtaristën dhe komtare. Po, me full për vete nuk është asë modesti, asë shumë e letë, dhe ti thaë nështë edhe më shumë se sa që jam gjatë prezentimit. Nuk shumë gjatë. Unë kam bërë aqë sa kemi mund të bëjmë brezi hynë, bashkë me tyje, me 10 qindra dhe primtarë shokë, të idealit të brezit tonë, të atyre viteve të 80-ta, pas ta edhe në vitet e 90-ta, e deri në përfundimin e luftës. Unë jam Xhevat Bislimi, e kam thonë, ndoshta në ndonjë rast tjetër, dhe kam një emër, bashkë me shumë shok tjerë, për falenderu organizimit politikë, organizatës politike qlirimtare ku bashkë kemi qenë, Lëvizjes Popullore të Kosovës, se përmbryshe emrat tonë të përveqëm. Ne si individ fështirë që do të këshim lënë gjurmë në jetën dhe veprimtarinë politike e kombëtare, pa qenë të organizuar në Lëvizjen Popullore të Kosovës, e cila tashmë dihet, po them gjën të veçantë, ishte bardhëse e të gjitha proceseve pas formimit të saj e deri në përfundim të luftës. Tu e shtu edhe themelimin e ushtrisë shqiptare të Kosovës, e cila e dim që është themelu ose njësit e armatosurat të LPK-s janë pakzu nga kryesia LPK-s me emërtimin ushtria shqiptare e Kosovës. Tani, në këtë vorbul të zhvillimit të rëngjore, jo të kanëshme është aspekt kanëshme, situata që mbretërën politike aktuale në Kosovë, një loj vret, një loj hezitimi, një loj pozite oportuniste e shumë shoqatave, individve të caktum e ishtë, ose edhe deputetve aktual që janë të qeverisë, të organëve, të presidencës, të parlamentit,
ku qëndrojnë shkaqet e kësaj heshtje, e kësaj tërheqje, e këtij oportuniteti ose e këtij lloj pranimit në heshtje të një ngjarje kaq të rënë, që nuk ka zëra të domosdoshëm të cilët duhet ngritën në kohë dhe në momentin e caktuar. Situata që është kriju në Kosovë, 20 vite pas mbarimit të luftës, është vërtet e rëndë. Arrestimet spektakolare, hapja e një procesi gjyqësor kundër drejtuesve të ushtrisë shërbëtare të Kosovës dhe kualifikimit që është më e rënda dhe pa justifikueshme dhe sigurisht e papranueshme për secilin shqiptar, është kualifikimi që i është bërë ushtrisë shërbëtare të Kosovës nga gjykata speciale dhe mund të themi e specializuar kundër luftës së shërbëtare, kualifikimi ndërmarrje përbashkët kriminale për luftën tonë qërimtare vërtet është i papranushëm dhe është goditje që po i bëhet luftës së një kombi për shtirimin e Kosovës, një goditje që po i bëhet edhe pavarësies dhe sovranitetit të Kosovës, është përmendimin tim gjykata e parë, e themeluar fatkesisht nga Kuvendi i Republikës Kosovës, nën presionin dhe ndoshta edhe me joshjet që kanë bërë prania ndërkombëtare dhe çarqet e ndryshme ndërkombëtare, duke marrë për bazë një rezolutë të Këshillit të Evropës, e miratume mbi bazën një raporti të një mercenari zviceran Dick Martin. Është gjykata e parë në kuptimin që dënon viktimën, Kosovën, që ishte viktime një pushtimi shekullor, viktime gjenocidit të ushtruar nga Serbia, viktime dhunës dhe terrorit shekullor e spastrimeve etnike, dhe tendencë e hapur e kësaj gjykate për të rehabilituar këtë gjenocid që ka kryer Serbia, për të rehabilituar Serbien, për të rehabilituar dhe qetësuar shovinizmin serb. Por kjo gjykatë me këtë hetim, me këtë procedim, me këtë proces gjyqësor, kam ndroj që do të lëndoj substancën e shtetit Kosovës, pose po, po edhe imazhin dhe prestigjin e Kosovës, shtetit Kosovës, dhe të shqiptarëve si kombë. Dhe oportuniteti, heshtja, ose mungesa e shpirtit të protestës të shqiptarët këtu dhe në mërgat, vërtet do një shpjegim, është një fenomen i kohës që do një shpjegim, do parë shkaqet, arsyet, pse kjo lloj indiferencë, pse kjo lloj dobësie, pranim heshtje të kje. Pse kjo lloj heshtje para këtyne akuzave morbide, thellësisht antishqiptare, që kanë ngritë e luftërave. Gjykata speciale kundër një lufte shqirimtare të një populli që ishte i pushtuar dhe kërkon të lirien e tim e drejt e garantuar me të gjitha normat dhe traktet ndërkombëtare. Ka zëra, ka kryesisht deklarative të shoqatave, shoqrive, grupeve. Lëvizja veteranëve. Shoqria Lëvizja, shoqatat e dalë akoj lufte, shoqatat bërgosërve, bile edhe dje është bo një deklarate përbashkët dhe pritët sot të publikohet, por
nuk ka në e lëvizje më të fuqishme, më të organizuar, do një ndërmarje për protest, për të kundërshtuar. Një bazament më të gjerë, më të shoqërisë. Nuk ka asnjë iniciativë nga institucionet shtetërore, nga partitë politike, që Kuvendi i Kosovës, themelusi kësaj gjykate, të paktën në kohën që është publikuar këtë akuzë, është kuptuar qartë qëllimi i këtij akuzës dhe gjykatës, të dilte me një qëndrim, me një deklaratë, me një rezolutë dhe të mbante qëndrim të distancohej nga kualifikimi që i bëhet luftës shërbimtare. Nuk është puna se po akuzohen individ, siç është pretenduar. Është pretenduar në fillim, është proklamuar gjatë 5-6 viteve, 7-8 viteve. Puna është se po akuzohet, po kualifikohet një luftë shërbimtare si luftë kriminale. Si ndërmarje përbashkriminale, që është shumë e papranueshme dhe duhet jetë e papranueshme dhe për institucionet tona, kështu si i kemi, dhe mbi gjitha, ndoshta bara kryesore i bie Tiranës, shtetit tonë om, që është shteti konsoliduar dhe i njohur ndërkombëtarisht, antari i OKB-s, që të angritë zonën më shumë, të nxjerrë një rezolut kundër gjenocidit serb që ka bërë në Kosovë e tjera. Cilë qenë faktorët, intrigat ose hilet për të thënë, mbra pas cilës për vitet tëra, janë më shihur atë se, aje që ka cike pak ma herët, se do të dërgohen, ose do të dërgohen individ të caktuar për të pastru ushtrinë shërbimtare të Kosovës, dhe jo ushtria ose bërthomba e shtetit. Tëshë, është shumë e pa kuptushme, që farë mshirit asaj pastrim, ku ishte fjalla që ne, si ushtrinë shërbimtare Kosovës, shtetën ka popullë, ashtë thellë, për mes kufirit të jeshet mos jesh, në bjetoshet mos bjetosh, se ishte në prak të shfarosis, tani nga dolen këto si joshje e pastrimit të qëkës, kush bërë ndyrin e saj për të pastru, tash një gjykat, një etnike, thellësisht, në më thonë, raciste, e cila vetëm prek një element të caktuar, pra etnitetin shqiptar dhe as një prej kriminelve të tjerë, yshtur nga mediat të ndryshme në Kosovë, cilat burimet e financave gajmorën, dhe dhonat për shpifje, për intriga, për yshtje, gajmorën, me decenje, portale të caktuar dhe gazetat të caktuar të cilat kanë bëha akuza, ndoshtë edhe matrona se vetë sot në hakë që i bëhen. Ky opinion i krijuar, kush e lejojte, kush është përgjegjësi, pse shkum deri këtu, kush e ndy ushtrinë shtetërore të Kosovës që ta pastroj Haga ose një gjykatë të cila është thellësisht e njohshme. Mendoj që për fatin e vendit tonë, Kosovës shqiptare, po edhe të gjithë gjeografijës shqiptare, Shqipërisë, naturalis, si thuhet, jemi të gjithë shqiptare, pa dallim. Por tash të përgjegjësia është e shkallëzuar. Përgjegjësia është më e madhe atyre që kanë qenë në krye të partive politike, në krye të qeverive, në krye të institucioneve shtetërore, ata që kishin pushtetin në bi Kosovën, ata janë përgjegjësit sigurisht kryesuar për gjendjen që është kriju 20 vite pas luftës, gjendje shumë e pafavorshme për pozitën ndërkombëtare të Kosovës dhe për emrin e shqiptarit në botë. Por mendoj që burimi i gjithë këtij procesi antishqiptarë që po plasohet përmes, është instalu përmes një gjykate ndërkombëtare, si që është kjo gjykata speciale, mendoj është të një program, të një projekt ndërkombëtar, kryesisht evropian, edhe bloku rusë, kineze, ajo veç dihet, që ka qenë një projekt kundër pavarësisë së Kosovës. Bota nuk ka dasht që Kosova, edhe pas luftet, të jetë shteti pavarur. Këta kanë ardhë misioni unë mikut, i pranijës ndërkombëtare, këtu kanë ardhë
me një projekt për një autonomi substanciale, dhe e kanë thonë, jo një herë. Në gjarjet e 2004-tës, për kraja Amerikane kryesisht, e shtynë këtë procesin e pavarësimit Kosovës nga Serbia, dhe u arrit një fillimisht një pavarësi e kurzuar, e mbikëqyrur përkohësisht, deri sa u kriju në institucionet kompetente të Republikës Kosovës, me fuqi pak më të mëdha, por me gjithat, pjesa që ka qenë, pjesa e botës, e shteteve, fuqive të mëdha që ka qenë kundër pavarësimit Kosovës nga Serbia, kundër shtetit pavarë Kosovës, nuk ka ndajt duar kryq. Dhe për ta kundërshtu pavarësinë e Kosovës, Serbia ka patur përkrahjen e fuqishme të Rusisë. Në një farë mënyrë në Këshill të Sigurimit edhe të Kinës, dhe të qarqeve tjera që janë miq të vjetër e të rinj të Serbisë. Dhe kjo është dashtë të ishte e ditur, e qartë për krerët tonë politike e institucionale, të cilët me shpallën e pavarësisë, sikur besuan, menduan që çdo gjë është kryer, puna Kosovës është kryer, s'ka zot më që na kanë mbrapa e tjera, tjera. Dhe kjo përgjumje, kjo indiferencë ndaj angazhimeve diplomacie serbe, ruse, në një mënyrë në ka kushtu neve. Këtu ka hise të përgjësies edhe shtetit shqiptar dhe sidomos shtetit shqiptar, sepse nuk duhet në asë një mënyrë të alente fatin e Kosovës në duart e një klase politike të re, po e thamë në thojza, po sidomos në duart e një klase politike të vjetër, e cila ishte dëshmuar se ka qenë një klasë e lidhur prapaqerës Jugoslave me dekada, dhe sigurisht që nuk e kishte asë aftësien, asë zotësien, po asë vizionin që Kosova të ishte një shteti plotësisht i pavarur nga Serbia dhe të este drejt integrimeve kombëtare bashkimit me shtetin anë. Edhe miratimi planit atisarit në Vjenë, pa kushte, si që u pranua atëherë bile me një entuziasm, me një eufori të pashpjegueshme nga klasa jonë politike, edhe kjo ka bërë dëmin e vetë. Se atëherë këta nuk lanë asë një centimetër që të bëjnë lëshime të reja, shkun dhe në fund me lëshime, dhe qdo lëshim tjetër ishte kërsnim për... Mediat të mërëshme pregaditit shore... Ishte kërsnim për... Që gote ishë pregadita ka kruza për mes medjeve, para se me shkuat. Pasta i fushata mediatike, mediat në Kosovë, pregadit të rinë. Kryesisht, ka priashtime sigurisht, për kryesisht. Pa diskutim. Kryesisht janë vazhdimësi e politikave djetra, e medjave djetra, e njerëzve që kanë mëkatet e tyne, kanë pas hipotekat e tyne dhe kanë të vështirë të bëjnë politika mediale të pavarura dhe të në të mirën e kombet të Kosovës Shqiptara. Kur jemi këtu të shumë përdore të gjykat raciste, që mëse keq kuptoj opinioni, jo racism, raciste, ose racism në kuptim e urrejtjes nacionale, po ashtë raciste të përdo është një etnike, e një etnije të caktuar, kur kriminell të tërë, në veri të Mitrovicës shëtisin lirëshëm. Kur ndërtohet pa përfilur asë një kod, asë një ligjë të shtetit e Kosovës me qindra shtepia e quajtura Ljugine e Dillit. Kur pretendohet kthehen me qindra e mija sërb, të cilët nuk kanë qenë as banorët Kosovës asë një herë. Kur nga ora që është pretendohet për rrëtullimin që dhe bëhet sheshi i lulleve, i parkët e kodionë, kanë stagnuë aty ku kanë fillu punimet. Kur në veri, qeveria, shteti, parlamentet dhe komplet nëmërgatura politike nuk e kanë
jo guximin se njeri jo mund të dalë me një guximin se individ, por nuk e kanë kompetencë shtetërore që ta bëjnë një hap matutje, që ta bëjnë të marrë një vendim matutje. E gjitha kjo, një loj vetëknesie, për decenit tona, ne jemi të shtrim, gjithë teritorin, ne kemi pushtetin atje, kemi këtu, kur asë në Graçanicë ose tutje në vend ku jenë e klavat caktume ose titë caktume, nuk kanë mundësi të bëjnë asë një shtrirje të ndikimit të shtetit ligjor. Në raport në Shqiprinë, pastaj, akuzat të ndërsjela, ato jenë bi fakte dhe bi baza. Askush nuk përmen ose nuk lakon emrat të tjerë cilët nuk jenë aktor. Nuk kom dëgju që nëj artist i Shqipërisë tjetë prezent, ato të zamë prej artistave më nëmë që prej Sander Prusit e kënjën edhe pse s'kanë qenë gjallë në atë kohë, ose ta këta që jenë gjallë nuk jenë ata aktor, po jenë pjesë të politikës cilët dhe dje kanë shoh krahin e caktuar të luftës, prej dje të utje kanë për krahin e një formë formale, realisht në bërë pasken, po s'kanë qenë aktert kryesor të këtë në ngritjes e grumbullimit në materialeve. Si që përmendët, drejtë përse drejti, Lëzim Basha, Vajza Sali Berishe, Sargeta, e plot figura tjerë që ne në publik ende ose në opinion nuk i dim. Ku është shtetë jam që dhe disa erë këtu? Qëfar ka marrë dheri tani në këtë drejtim, veç sharje dhe akuza, opozit. Ato, nëse shteti koordinu, ose nuk po guxoj me thonë e kuptimin e plot që të merë masa drastike, por du të merë njerëzit në përgjithsi. Zotëri Lull Basha, se kush jeti tjetri, ke bo këte deklerat, këj material e rëdor, këj përgjithsi para ekzekutivit, argonit gjyqit. Nuk kalon kjo vetëm me sharje pozit, dheri sa ti morën zjedhët, imi mësuna me këtë farë metodet. Kur kalon zjedhët, pasaj? Si me ndonë ti të tash? Mendimi e nështë që Shqipëria dhe pozitës. Fillimisht kryimi e enklavave sërbe në Kosovë, të cilat më vonë me atë projektin për decentralizimin e Kosovës, në thojë za decentralizimin, fituan statusin e komunave. Nga 5 që ishin me planin atisarit, u bëndë 10 për të treguar gjenorizitetin klasa jonë politike në raport me Serbia. Pastaj, heqja dorë më një mënyrë nga Veriu, rehabilitimi i bondave kriminalit të Veriut me legjë për mes kuvendit Kosovës dhe i krimeve të tyre, e trimroj shumë Serbia. Decentralizimi. Shumë e trimroj Serbia, në rriti o reksin e saj dhe ajo mori zemër dhe filloj një fushat në gjithmonë më të hapër e më të papërmbajtur kundër pavarësisë Kosovës. Pastaj qëndrimi në pritje gjithmonë që përna thotë zyra amerikane, që përna thotë zyra evropiane, që përna thotë ambasada më vonë amerikane, ambasadat e kuintit e tjera, ka kriju një raport vazaliteti, një raport me partnerët tonë. Për mendimin të më në pështetja ndërkomtare, sidomos amerikane dhe një pjesët madhës qiteve evropiane, ka qenë e mjaftushme për klasën politike që të ashtu procesin manej, të ecë manej, dhe të mësri duar këtë që dhe të prezë gjithmonë që ka përna vjenë për Washingtonit, për Bruxellit, për ati për këti, sepse Amerika në momentin që ka përfundu lufta, o vendohës prania saj këtu, të ka dhënë përkajen për shpallin pavërsisë, më një mënyre ka kry detyrën e vetë. Ti duesh me i kry detyra tua ndaj shtëpijës tonë, shtëpijën e tonë, se kërkush nuk mundet me armë të afshi ty dhomën e aborën tanë. Duesh vetë me i majtë. Obligimi shtëpijakë. Në këtë kuptim, menoj që ka dështime të politikës tonë vendore. Edhe pastaj këto janë ndërlidhë dhe me këtë fushatën për krime lufte, akuza për UÇK-n, për komandante saje. Po këto akuza nuk janë treja, nuk në kanë zonë të papritur në befasi, asë nuk në kanë ardhë si rufeja prej qilë, po këto kanë fillu që me ardhën e unë mikut këtu, janë bo arrestime të vazhdushme, grupi Drenicës, grupi Lapit, grupi Kaçanikut, grupi ati, grupi këti, dhjetra luftetarë
komandant të UÇK-s janë persekutu, janë arrestu, janë dënu, dhe reagimi i klasës tonë politike, posaçërisht i partive që e quhen veten të dalura nga lufta, ka qenë një referent bajat gjatë gjithë kohës, askush mbi ligjin, po. Ne nuk mund të ndërhyjmë punë të drejtësisë. Cilë është drejtësi? Drejtësi e sulmikut. Edhe kjo ka sjell deri te kjo që erdhi në fund, kjo është e fundit. 10 procese janë bërë kundër luftëtarëve të UÇK-s dhe komandantëve të saj. Kjo është e fundit, është finalizimi në një farë mënyre. Po ti dilej përpara, që në start, këtyne tendencave anti-UÇK, anti-Kosovë, sigurisht që sot do të ishte Kosovë në një situatë shumë më të mirë. Kandolizmi, po. Por, heshja jonë, miratimi jonë, pajtimi jonë, do me thonë, klasës tonë politike dhe shtetërore më vonë, krijoj një situatë, krijoj një bindje, një opinion të forcat edhe qarqet anti-shqiptare, anti-Kosovë, se këtu, në këtë vend, me këta njerëz mund të bëjmë çfarë të duam dhe nuk ka asnjë reagim as i kundërshtim, s'ka kush çka na thot. Dhe kështu ndodhi faktikisht, erdhëm në një situatë që të arrestohet edhe kryetari shtetit, edhe ish kryetari kuvendit, tjetër ish kryetari kuvendit, kryetar partije, tjera, tjera, dhe një herit antar të shtabit përgjeshëm të UÇK-s, dhe të mos ketë asnjë reagim. Kjo është vërtet përkeqardhje. Përkeqardhje, befasuese, por mendoj që megjithat shqiptarët do ta gjejnë rrugën, do ta gjejnë forcën, ta kundërshtojnë këtë proces, të dalin zot vetes. A ishte Karremi ai, qof nga padituria e klasës politike, qof nga joshja, qof nga shkurtpamësia, që ranë në Karremin e, për flasë, në shto në thujzën, për kushtimisht bashkësisë ndërkombëtare, se do rregulloni çështën territoriale me Maqedoninë, pastaj do bëni një ti dinë edhe ja këto shumë kam gulsë në procesin prej ndikimit edhe të kishës së Vatikanit ndaj me zonës Karadoko tani na. Pastaj kufiri me malin e zisë do bëhat kjo, do i merr një vizë të madhe lëshimi pa koja atisore që folim a poshtë decentralizimi komunat e që ka ishë gjithë kë konglomerati i tërë. Klasa politike nuk mund të, në Kosovë të kaloj është në heshtje edhe pa përgjësi. Qohë morale, po edhe ligjore. Rënje në Karrem shkallë, pa ndërprej, që 20 vite, që prej kufirit me Maqedoninë, Malin e Zi, tani, bisedimet me Serbi, në shkrimi për asociacionet e komunave, çështja e Veriut, të gjitha këto, si u pasi klasa politike, në padallim, pozit-opozit, më ra kaq lehtë, në këto kurthe me një joshje se do mërë një vizat, vizat qka jonë vizat. Ti vetë je një personi cili në një farforme ke gravitu bukur gjatë në diaspor. Të marrësh vizën për me dalë jashtë. Ka një kosto që do t'i kushtoj Kosovës. Çdo qytetar që pretendon me marrë një vizë duhet plotësimi formularëve caktum, duhet mjetet caktume me veti, duhet pas atje hotel ose ku flenë. Do me thënë, i bën edhe një 2-3 mijë euro. Enorm shpenzime që i mbetë në Evropë dhe prap do kthehet ai saj, nuk e pret atje vend i punës në mënyrë të hapën, domethënë lejimi i vizave është një zbrazje e vrotshme e Kosovës, pastaj veprimet e pamotëna të ndonjë qytetari atje vrasje i imazhit dhe prap një bumerang që do ktheheni prap në vend me borxhe, siç ishte rastin e Maqedonisë, të kujtohet një herë. Para sa viteve ishte bukur gjatë që shiten shpije ka të ndi, ka lunë dikun rrëdhë gjatë me vetë në Suedia, se që i këthyn mërëna 5-6 muje sa. Si është e mundur, ta njërës të një pjesë e madhe e tyre kanë qenë edhe në diasporë, dhe më thonë e dinë edhe atë jeti, dinë edhe ato ligje. U më shtru, jem vërtet kaq shkurt pamë, se po si ndodhe që më ra kaq letë në këto premtime. Mendimi e më është klasa politike e Kosovës, dhe kur them për klasën politike, kam kryesisht për klasën e re politike që erdhi me luftë në politike në pushtet, edhe që kishte një përvoj, besa, edhe në jetën politike, në organizate, në burgje, andej, kanë tregu një papjekuri politike, një papërgjeshmëri politike, po edhe kombëtare, me
me sjelljen e tyre, me raportet që ndërtonin me ndërkombëtarët, edhe me koncesionet e një pasnjëshme që kanë bërë, deri në shkallë sa ato koncesione u bënë kërcënuese për integritetin territorial të Kosovës, për stabilitetin politik, për funksionimin e mbrendshëm, për sistemin politik, për raportet me Serbinë e tjera, tjera. Edhe një që po e thamë të është e kam thonë edhe më herët, edhe në kuvend, edhe me shkrim, edhe në kryesien e partijës demokratike. Është, janë bërë gabime, janë bërë gabime, nështë edhe faje, krijimi komunave sërbe, pastaj rihapja e paketës atisarit në Bruksel, është vërtet jo veç gabim, është edhe faje për klasën tonë politike. Lëshimet territoriale që janë basë, Malit Zi, Maqedonijës, nuk mund t'i arsyetoj kërkush. Janë koncesione që bindesh edhe me parimet themelore të rregullimit shtetëror të kushtetutës, po edhe me moralin kombëtare, politike, njerëzore, se kërkush nuk lëshon tokë për të marrë viza me shku në Evropë. Është diçka shumë absurde, do të thonë. Se puna e vizave ka qenë një hile e madhe e Evropës, që politika jonë, njerëzit të politikës të anë të shtetit tonë, është doshë me e ledzu me ko. Pamundësimi i lëvizjes lirë të shqiptarëve të Kosovës, kur heqja vizave ishte bërë dhe për Serbijën, për Bosnë, për gjitha shtetet e Ballkanit, tregon se këtu kishte një hile të madhe Bashkimi Evropian dhe Evropa ndaj Kosovës. Sepse po të hiqeshin vizat me kohë, numri të shpërngulurve do të ishte shumë më i vogël. Sepse njerëzit po të kishin drejtën e lëvizjes kërkullimit lirë. Mund të shkonin edhe të kthehen, e shef. Sigurisht kanë shans për të shkuar kthehet në shtëpi vet. Po. Por kur kanë shku, kështu që kanë shku, me vizat dhe masive, dëbim. Me shpenzime, me nëzezën e, me obligimet moja që kanë hy këtu në bërgjë për me dalë jashtë, ku me u këthy mu. Edhe veprim klandestin, plus asaj. Edhe të është kanë metë atje, gjenë 100 njëra, me akuzuë, me ba formë. Për të metë atje, për me martesa, me... Akuzat hapura që zguzet këthejm nga UQK-ja, se në dosje që kanë bon për me arsëtu largimin e tyne nga vendi, është nga cdo aspekt është njerin kombëtar politik i jone. Pa, exakt. Pastaj mjetet e informimit, media që po e thonë tash, edhe në Kosovë, edhe në Tiranë, po edhe kjo shoqëria civile, thojza që po quhet, kryesisht jetojnë, funksionojnë me fonde të huaja shumë dyshimta. Po. Me vazhdimsi. Po sigurisht kur e merr koparin, e merr parën e hujit, ti më bën politikën e tyre, nuk mundesh me i shërby vendit tanë me para të huaja, me fonde të huaja. Edhe kjo është një gjendje e rëndume me mediat tona. Edhe tash kur sinkronizohet me politikën, rezultatet del këtë që është, sidomos për Kosovën, se unë kam besim gjithmonë që shtetë shqiptarë në gjithë situatë, me gjithat metet shtetë, me kufit garantuar e tjera, por Kosova është në një situatë bukur të fështirë dhe të papëlqyshme. Një loj anarkije, si të themi që e pa përsaktume dhe pa limitume që... Me shumë qka të pa definume, me shumë pikpyqe... Pak njerëz jënë të ndërgjeshëm për të dhanë përgjësi dhe për të marë për më ngarku me detyra. Si do qoftë, kemi përjetu dhe qaste ma të randa e... Kemi bjetu dhe të kalohet dhe kjo pa diskutim, por ne përqojmë halët se ku ishim, ku jemi dhe qka do t'ishte bërë se vepru. Tërri në spektrin politik, të gjitha, pa preshtim, të gjitha partit politike që veprojnë, organizatat, shoqatat e ndryshme pejtë burgoset, vetërën e kyre, a është në një qelsa, gjendë në një modus, të pak të një kërive të caktuar, cilët jenë përqa aqë mërëna sojtë të vetë, mërëna lojtë të vetë,
është një pikë dikun që mund t'i bashkoj prapë këto edhe një herë, t'i fus në një mekanizëm të tërë në lëvizje, në organizim, në, a ka me diçka në drejtim që të thënitën si dikur burat e vevë që mund t'a marrin timonin për të vendosë në nivel të subjekteve ose shoqata ose. Personalisht, përbashkimit. Personalisht kam besu edhe besoj gjithmonë që njerëzit avdhëtarë, që nuk kanë interesa tjera përveç interesit të lirijës kombi tyne, zhvillimit kombi tyne, nuk mund të përqohen për qështje partijake. Pavarësisht partive këndohen, qofë se vërtet e ka prioritet lirijën e vendit ti, zhvillimin e vendit ti, përparimin e vendit ti, nuk ka asë një arsio që përqohen për qështje të politikave ditore, të interesave ditore. Partit politike nuk duhet në asë një kohë, në asë një mënyrë të bëjnë politikë me qështjen kombëtare, me interesat e kombit. Politika fushatave zgjedhore, politika për pushtet, edhe mund të arsvetohet. Me gjithse jo, kaq e skajshme, si që po bëhet të ne, kaq e egrë, po edhe në Tiranë, po edhe mund të arsvetohet. Por të bësh politikë me interesat e kombit, me pozitën e kombit, me imazhin e kombit, si që është bërë shpesh herë, edhe si që po bëhet të tash, është e pa faqme, është e pa pranushme. Por ne si shoqata autoktone, ndash autentike, është e pa pranushme. Dhe po bëjnë përpjekje që kudo ku kemi njerëzit tonë në parti politike, të flasim me ta që t'jenë sa më afër, t'a gjenë gjungën, t'a gjenë rrugën, qasjen, përbashkët, qasjen, format, mjetet, për të prezentu interesin kombëtar në radhë parë, sidomos në këtë situatë kur është hapë procese gjyqësorë kundër luftës UÇK-s me atë kualifikimin e ndërmarrjes. Në ndërmarrjes për bashkimin minore. Shumë rrezikshme, shumë akuzerante, shumë emërtimi keq. Shoqatat ose shoqëria civile autoktone, institucionet shtetërore në Kosovë, në Tiranë, Shkop, institucionet shkencore, akademike, duhet të ndërtojnë një platformë përbashkë, të angazhojnë ekipe specialistës që të përballen me këtë situatë se nuk është e lehtë. Ti dilet për para kësaj tendence për ta devalvu, degradu, mohu luftën shqiptare të UÇK-s, për ta mohu e degradu pavarësinë e Kosovës nga Serbia, dhe për ta deformu e përkesu imazhin e kombit shqiptar në botë, që është shumë e rëndë. Edhe në këtë drejtim kanë investu edhe shtetet tjera, që nën petkun herë të interesave ekonomike, herë të religionit, politike, herë të asaje, kulturës, e më thajë të thash, po bëjnë punën e tyne kundër interesave tona kombëtare. Ne, edhe si kom, jemi me tri fije, me shumë partije, nuk është fundi botës. Në qofë se do të qëndronim, edhe qëndrojmë si që kemi qëndru gjatë historijës, mbi gjitha shqiptarë. Po pra. Në qofë se erunë, substancën, qenjen shqiptare, përkatësit fetore, partijake, do t'jenë irrelevante para përkatësit kombëtare. Po tendenca që t'imponohet feja, t'imponohet partia, t'imponohet... Pa, akuza, bukur të randa dhe t'pa qëndrushme, se... T'pakten, në trevas shqiptare, t'pakten, më farë për ndërhyrë, po nuk më bëhet mend gjatë historisë që ka pas luft ndër religion, ndër fetare, ndër besimtë. Nuk më bëhet mend asë njerë, kjo është vlera madhështore që nuk e kanë shtetet e Evropës dhe shtetet tjera. Nuk janë... Se janë të thirët ndryshme, nuk janë të gjuvët ndryshme, të kombit ndryshme, të janë një gjopër, një kombi janë. Pa, janë vlezër. Fetë janë si partit në fund fundit. Absolutisht. Nuk duhet me qenë problem. Pa, dhe s'kam i pas të më thas një herë, kjo është më nësi, historikisht s'ka pas. Kulturën tonë, tani ata dojnë me nëzirë këtë një loj dezorientimi me ba, që këtë ju këni bëndë më thënë edhe luftën të ndërbesimit religjinëse, jo vetëm... Edhe feja për ta qërjentu... Me qërjentu drejtimin ta. Edhe për ta dëmtu integritetin edhe tonë komtarë,
edhe politikë. Polarizimet janë të mo në mesin e shoqërisë tonë sot. Ti falendru edhe media që po bojnë një punë të mrapsht, kryesisht. Për nga gjithë kjo hapsin, që nuk ishte para 15 vitëm, dhe me thonë, ndër religionose, ose ndër fetare, ose ndër besimet saktume, në gjyrat ndryshme Kosovë që i kemi, kryesisht trimat në dhajet. Nga ju dha gjithë kjo hapsirë? A ishte në nësytë tonë, a ishte në nësytë e pushtetit, në nësytë e qeverisë, në nësytë e gjitha organeve ekzekutive, prokurorë, gjyqtarë, si u bakje, si ndodhe kjo, si u futën për të? Bashkëpunimi me disë faktorit tonë, institucioneve tonë dhe shteteve të huaja që kanë interesa në Kosovë, në gjeografinë shqiptare. Sepse ndryshe nuk ka se të shpjegohet fakti që kush do në Kosovë, ku do, të veprosit do. Nërëtën faltore, anë e më në Kosovës, thosë se është në tokën e ti. Të të gjitha dojtë. Kurse ne nuk kemi mundësi në vendet e tyre, që kojmë të ndërtojmë që farë dëqoftë elementi shqiptarë, që të regojmë në qërë shqiptarë. Që kanë vërreza, ka ndërtese, ka... Kjo, po e them prapë, nuk do të bëjë pa bashkëpunimin e klasës tonë politike, pa prënimin në heshtje, pa qëndërimin oportunist, në më një fjallë. Pa qëndërimin oportunist, prënimin heshtje. Pa indiferencën e inteligencijës, sidomos. Edhe të elitave kulturore, shkencore, të kombit tonë, cilat më një mënyrë janë dorëzuar para këtyne presioneve, shantazheve që bënë politika, që bënë institucione shtetërore. Vetë dorëzim. Po edhe para së madhe që derot, faktikisht. Investimeve që nuk e ditë burimi, investimeve që nuk e ditë burimi. Vinë funde nga unë të ndryshme që kërkos nuk e jetë tonë, nuk i kontrolanë. Në një vend ku derot paraja jashtë kontrolët shtetit, këtë gjithë s'ka mund bëhatë. Nështë është për të abitur, dhe më thanë, gazetat caktume, portalet caktume, 20 vjetë i kanë ngri këto akuza, se akt akuza s'kanë mujtë për fatë, për ndryshë akuzat veç i kanë përgadit për 20 vite më radhë, që shqyrtoheshin me asa për cila saonësën dhe gjimore, dikum të rrëth 10.000-12.000 faqë që jënë pytje materialet të caktume për, që jënë përgadit për 20 vite. Dishka e pa mërshme. Materiale, po është bon krasë atyne hetimeve që kanë bon organët e unmikut, e të oleksit, e drejqit, e birit. Duke do është me dalë këtu. Po edhe fushata mediatike për këtë opinionin e favarshëm. Po, si shpjegohet tani ato materiale që dollën? Jo pa qëllim, jo pa dashje, kanë dollë me qëllim të caktum, të organizume, të shtypne, të kopjume, kanë caktua dhe kurierët kush me i dërgun shëqat edhe kush me i nëzirë në publik. Se me një institucion që quhet Eulekse, unë mikë, kush dhe qoftë, me institucion zyrtar, me një godin, brenda kësaj godine, këtu ku jemi tani, nëse del një material nga jashtë, është përgjesë këj pronari i godinës, eroja, kasafortat, lidhjet, dhe jo shëqatës që i kanë shku të gashme se shëqatës i ka kërku ato, i ja kanë pru, shihet personet në inqizimet që i kanë ato, dhe t'i bimë dhe tjerat. Të më thënë, veprohet e kunder ta Burgosën, këta që ja u ka qu dikush, ose ja u ka pu dikush. Si ka mundësi e Leksit të qoj, ose dalin nga zyrat e u Leksit dhe të përgjeshin të tjerë pëse ti i ke prenu, dhe jo aj që i ka lëshu. A ka shpjegim këtu? Po, mire theti që... Ashtë për me godit shoqatën, ashtë të fjallë. Këtë gjërë asë të ndodhin rasisht. Jo, jo, jo. Dhe në Kosovë rasisht nuk ndodhë kur gjohë. Asë njerë. Jo, kjo, po, asë një gjohë. Asë njerë. Rjedhja e këtyre dokumentave, këtyre letrave të Eulekësit e të gjykatës speciale, është përgjësie dhe duhet ishte përgjësie gjykatës Eulekësit, edhe ata të hetonin mrena për mrena... E godines kanë gato. Mrena për mrena strukturave tyne, kush i nëzori, si dollën, si përfunduan dhere të një shëqat. E jo të mërëshin me kryetarin e nënkryetarin e shëqatës dhe teranën, në organizatat e lufës. Shumë interesant, shumë diskutë, është përshpikushme. Personi që i siel, dhe që thëtë do t'i keni tjerat, nuk bërgosët, që të pak të të pyte i kahimori,
Dhe Burgoset personi që i ka prënuar këtë rast. Po, prandaj duket se është diçka e stisur e menduar mirë, edhe më erdhi keq që pas ka ngritë këtë akuzë ndaj Nasim Haradinit edhe Gucatit. Por unë kam shpreh atë admirimin tim personal për qëndrimin burrëror që ka bërë Nasimi në gjykatën e Hagës. I vetëmi që e kanë da këtë punë. Edhe këtu se ka qenë. Edhe këtu se ka qenë. Edhe respekt për te se e kemi patur edhe e kemi bashkëbëfimtare, bashkëluzetare. A e ndohë qartë, nuk e një këtë gjykatë, pikë. Dënohëm sa të dush, se e kemë duar me më dënu, se të kanë kriju, kushtë kanë kriju atë mitë, po unë nuk të një. Edhe mendoj që ky do të ishte qëndrimi më i mirë i njerëzve tonë, që fatkesish ky qëndrim nuk u ndoq, nuk u pasu nga tjerët, po se cili ka zhjellë mënyrën e vetë për të mbrojtur. E tash fundi nuk po i shihet kësaj pune, kë do të jetë një proces i gjatë, si pas para lajmërimeve. Se në fundit ata e kanë duar me zgjate, me shkurtue, me dënuar, me sa të duhu, se ja kemi dhonë gjitha kompetencat, këse gjykate, ja kemi bërë vendin edhe në gjykate, edhe në kushtetutën e Kosovës, përveç qirave. Edhe me pa mundësi për me e zhbonë, si që kanë regullu ata me letra, pavarësisht se ka kalu mandati e krejt ato, po ata nuk duhet me ja ditë mo për institucionet e Kosovës, atë për shtetën e Kosovës, ata janë shtetë, në bishtet. Ata kanë një sovranitet që ne ua kemi dërzu, ua kemi dhonë me vepru si dun me neve, sa do zgjas, edhe si do përfundoj metët me e po, po besoj që Kosova edhe kësa here ka me e dalë, edhe me këtë gjykatë, si e ka dalë edhe me gjykatët e Serbijës e Jugoslavijës, për 100 vjetë, ka me adale edhe me këta, por do me t'janë edhe kanë me qenë me pasoja. Parvi dush me shumë afat gjate. Zëti Bislimi, si kontribusi drejt për drejt edhe i luftës, edhe si pjesë mash me djeme, me familje, me vetë, me shukë, me krejtë, ka një kohët gjatë që prej kurse ke fillu këtë hapë që me ke thonë fjallën prapë e thua si gjithmoni në njërzët të pak që jënë stoik në qëndrimet dhe idealet të në komptare. Tani, keme edhe i 300 rëshkrime analitike të publikuar në faqet ndryshme, edhe sa ke qenë në mërgat, së fundi është kriju para një viti sa dy shoqata Levizja. 5 vite, shoqëria. 5 vite, dhe ma dhe shoqëria Levizja për 5 vite, tani është mojtë, mbahat në pragë kuvendit të dytë, për të ndoni, ose sajnë kapaciteti, veç intelektual asoj morale material për të bani faqe ose portal të caktum, në të cilën shumë njerës, si kurse tek të vedile dhe të radio Kosova Lire, Kosova Presidi, disa faqe që kanë dyre, dritare, hapur për mëndimtarë dhe njerës të vendosur, që e thonë fjallën e vetë hapur, dhe që japin analizë të panshme, që nuk kanë hipoteka të thukt, këtë dritim, në riku kam rri shëqëria Levizje, edhe si janë planet për në tarmen, jetë si pikë për mbledhës e këti diskutimi. Shëqëria Levizja është themelu para 5 vitesh, me nismën e shumë shokve tanë që kanë qenë veprimtare, drejtuset Levizjës Popullore të Kosovës, luftëtarë të UÇK-s. Qëllimi themeluar është mbledhja e veprimtarijës Levizjës Popullore, afirmimi i saj, dhe botimi atyre materialeve, atyre vlerave për brezat që vinë pas nesh. Sepse ne, unë edhe ti, edhe brezë jënë për mplakemi. Po, sigurisht, është ligjë natyres. Kështu që brezë i ri duhet të di për në primtarijën e një organizate që ka qenë më jetë gjata në Kosovë, si organizatë atëvëtore klandestine.
një organizatë që ka patur organin e saj, Zëri Kosovës, gazeta më e gjatë, se ka pas botime tjera, para saj, por represione i pushtusit, ndjeket e kanë pengu. Kjo është gazeta që ka qëndru ma gjatë gati 20 vite. Kryesin, këshilli drejtues, celulat. Pastaj organizata, dihet, veprimtaria e saj e tjera. Dhe kjo është qëllimi themelor. Jemi shtri në Macedoni, kemi degën në Shoqirë Lëvizja, kemi degën në Zvicër, në Francë e vene tjera. Për fillim, ta është dëshuajmë në shtanë bë një organizim, ari organizim, ari shikim të funksionimit të shoqërisë, sepse kemi qenë fillim, po këj viti pandemijës pak në ka së regullu, jo ves neve, po gjithë botën e ka qitë pak prej ranit, edhe neve po në ka pengu nga pak në dhe të rjetë tonë. Ashtë një njësë me disa shukve tonë që të themelojnë edhe një gazet online që pëjtojnë, gazet interneti, një lojt portali, me emrin Lëvizja, gazeta Lëvizja, cila do jetë në shërbim të ideve të angazhimit intelektual, publicistik, të kësaj shtrese që ishte e përkushtuar, mbeti e përkushtuar, po edhe e brezit të ri që është i frimzuar dhe u hiqet nga të vlera komtare, shqiptare, që përfaqëson të brezi yne, që ne i këshim trashiku nga brezat para nesh, e kështu në rrë. Kontinuitet. A pritet se afërmi konkretizimi i kësaj faqje ose portale? Kjo gazeta Lëvizja... Për dëgjusi, dhe më thanë, do t'ishte me rëndësi besoj, që te kem një informat pak ma praf. Përvoruhet, si me thanë, do të promovohet me 28 nëntor. Do t'nis me 28 nëntor. Është një përpjekje, një njësë në modeste për të kontribu në informimin, në kryimin opinionit publik të njerëzit tonë, të qytetarët tonë. Dhe në ecje e si, për dëshojmë... Ku do më rrimë, po? Ku do më rrimë, e sot do t'ja dalim të gjemë hapsiren, tregun për këtë gazetë. Ishte kënësi, zotë i pëslimit që ju keshim në mision, mesajë i uj për fund, nuk është shëndruk jo veç një rutinë mesajë, po do me thënë një farë për fundimi gjithë për mbledhë që një mendim në raport me kohë në hapsinë që është kriju që i duhet opinionit për një orientim nëse dikuj i duhet. Ta marri për sëmbari, do me thënë. Faleminderit. Partive, politike, shoqata, shiquze. Mersia është e imja, e para që jam me ty në bashkëbisedim, me një shok të vjetër, veteran të vizjes e të luftës. Faleminderit. E dyta që jam në televizionin autokton djeli, të basamet të familjes ti. Mesajë, jo imi, po nështë ai kohës është, që shqiptarët do t'i thrasin mendjes, t'i ullin gjakrat, t'i lën hatër mbetjet, t'i lën i natet, dhe të bashkohen kundur tendencave që kanë synim rënimin e pavarësies së Kosovës, cënimin e integritetit tonë kombëtare, territorial, dhe prishjen e imazhit të kombe tonë në botë, që ka një qmim bukër të lartë për të riparuar, sepse imazhi humbet letë, por nuk riparuat letë. Do të kohë gjatë për të rikëthyër imazhin e mija në botë, si që kishim para shumë vitër. Faleminderit shumë, me ndërqosh, të dashur shikues të televizionit të dili, ju falenderojmë për durimin, dhe për cilën që i pa i bëni, urojmë që në takime tjera të kemi hapsirë dhe kohë më shumë dhe mundësi dhe vepra konkrete që realizohen dhe në atër. Ju faleminderit, përshëndetje të gjithëve.